Gërgjeta, a kishtin qënë një herë katër vëlezër, tre më të mëdhenjt merresh me buqës ti, kurse më i vogli ruante delet. Vëlezërit shkonin shumë mirë me njëri tjetrin dhe nuk donin gjë tjetër, vetëm të rehatoheshin dhe të jetonin në paqe. Edhe nuk kaloi shumë kohë dhe djali më i madh u martua, pastaj i dyti dhe më vonë i treti. Kur i erdhi radha të voglit, ai nuk dëgjonte asnjë, prandaj vëlezërit e tjerë nuk e luajtën më, sepse mendonin se ai nuk i tregonte gjë se kishte turp. Për vëllai i vogël, bluante në mendje diçka që asnjërit nuk i shkonte ndërmend. Si çdo ditë, ai merrte dele dhe i çonte të kullosnin në një fushë ku bari vinte deri në gjuhë. Nisën e fushës ishte një liqen i madh dhe në atë liqen jetonte një gërzhet dhe një më të bukur se ajo nuk e kishte parë njëri në tokë. Pa e vënë re njëri, djali shkonte gjithmonë në atë liqen, fshihej pas një shkurre dhe kënaqe duke parë gërzhetën që lahej në ujë dhe pastaj dilte dhe krihej. "Kjo është vetëm për mua dhe nuk marr asnjë tjetër," thoshte djali me vete, dhe gjithmonë më shumë i ngulitej në kokë ky mendim e as ditën e as natën nuk gjente qetësi për mendonte se si do ta bënte për vetë atë bukuroshën. Vëllezërit duke e parë të mërzitur natë për natë, e ngacmoni me fjalë, po ai nuk përgjigjej, derisa erdhi një natë që ata e kapën dhe e lidhën. Edhe vëllai i vogël i tha: "O vëllezër, sa herë që çoj delet për të kullotur, shoh në një liqen një vajzë aq të bukur sa nuk krahasohet me asnjë në tokë. Lahet e krihet pastaj rrin në breg, por s'ka burrë që t'i afrohet së hyjë në ujë dhe zhduket. Mua më është ngulitur keq në mendje dhe po nuk e mora atë të vdes pa u martuar." "Mos e thuaj atë fjalë," i thot vëllai i madh. "Ajo është gërzheta e liçenit dhe atë nuk mund ta prekësh dot me dorë e jo më ta sillësh në shtëpi." "E po unë kam darë mendjen," tha i vogli. "Po ju a do të më ndihmoni apo jo?" "Ne do të ndihmojmë, por kemi frikë se nuk do të arrijmë dot gjë," ia kthin vëllezërit. "Por ti na tregon një herë çfarë ke ndërmend." Dhe vëllai i vogël filloi të tregonte: "Unë kam menduar ta vënë në breg të liçenit në një këmish me gryk dhe me mëngë të qepura, një pasqyrë dhe një krahër. Pastaj të hapim katër gropa dhe të fshihemi atje. Dhe kur ajo të marrë këmishën për ta veshur, ne do të hidhemi sipër dhe do e kapim." "Mirë të ka shkuar në mendje," i than vëllezërit. Vëllezërit morën këmishën dhe kazma për të hapur gropat dhe pritën derisa ajo të dilte. Kur doli drita e dielli nisi të ngrohej ujë, pak para mbasdites, gërzheta nxori kokën dhe shikoi nëse po e shikonte njëri. Pastaj filloi të lahej dhe para se të ulej të krihej, i shkuan sy të këmisha dhe pasqyra dhe filloi të merrte në një dorë nga një. Në njërën dorë mbante krahërin e në tjetrën pasqyrën. Pasi u zbukurua, mori të vesh këmishën. Kur djemte panqa, ajo nuk po nxirrte dot kokën dhe duart, i u hodhën lart dhe me shumë undime lidhën dhe pastaj morën e çuan në shtëpi. Pasi gërzheta e pa që nuk po shpëtonte dot, bëri çdo gjë që i than ata. Hoqi rrobat e saj dhe veshë rrobat që i dhan djemt. Dhe pas pak ditësh u martua me djalin e vogël. Të gjitha punët i bënte pa mërzitur, por me gojë nuk thoshte asnjë fjalë dhe njerëzit e shtëpisë nuk e ngacmonin për këtë gjë. Pas një viti, i fali Zoti një djalë të shëndetshëm me të bukur që të kënaqte vetëm duke e parë, por edhe kur lindi djali ajo nuk foli asnjë fjalë. I shoqë mundua që ajo të thoshte të paktën një fjalë, por ajo nuk e hapte gojën. Atëherë mori shpatën në dorë, kapi djalin dhe i tha: "Të betohem se nëse nuk flet do e vras djalin." Gërzheta kujtoi se ai do e vriste vërtet dhe hapi gojën e i tha: "Mos ma vrit djalin." I shoqi dhe njerëzit e shtëpisë u gëzuan shumë, por ajo vazhdoi dhe tha: "Edhe 4 ditë të kisha qëndruar pa folur, do të më kishte dalë nga liçeni të gjitha pasuritë që kisha atje. Te tani që më detyruan të flas para kohe, humbën një herë për gjithmonë dhe s'kam për të bërë kurrë tuajat." "Më vjen keq," që thotë i shoqi, "por s'ka gjë se do të jetoj me këto që kemi." Vëllezërit ja kishin frikën gërzhetës se mos largohej dhe e ruanin gjithmonë, por kur u bën me djalë, e lan të lirë dhe nuk e ruanin më. Ajo e pa që nuk e ruanin dhe një ditë e pyeti të shoqin: "Im Zot, ku i ke lënë rrobat që mbaja kur rria në liçen?" "Pse, për çfarë i do?" e pyeti i shoqi. "Tha shkot, më kujtuan tani," ja ktheu vajza. Ati nuk i shkonte më se çfarë më tu ndodhte dhe ja tregoi arkën ku kishte fshehur rrobat. Pastaj iku doli nga shtëpia. Gërzheta e pa arkën dhe kur e pa që nuk po e shikonte njëri, vendosi të ndirte rrobat e saj nga arka, kështu që i veshi dhe shkoi tek liçeni. Pastaj, gërzheta u hodh brenda në liçen dhe u zhduk përgjithmonë. Kur u mblodhën të gjithë në mbrëmje, veç atëherë u kujtuan për gërzhetën dhe e kuptuan se çfarë kishte ndodhur, por nuk kishin se çfarë të bënin më.